Përshëndetje dhe mirë se vini në ABC e Pazilës, kënaqësi takohemi së bashku, do qëndrojmë deri në orën 17 në një bisedë me tre mikesha të mia për letë ekranit shqiptar, por sigurisht edhe do të argëtohemi së bashku në numrin e telefonit që nga ky moment e shikoni poshtë ekranit, mund të telefononi në çdo sekond, të paktën 30 minutat e para, bëni rezervimin tuaj dhe më pas do të luaj me kineman shqiptare, personazhin Pazo dhe jo vetëm. Nëse keni një ngacmim për filmat shqiptar, i keni parë dhe dje, por nuk erdhët dot në studio, punë madhe fort. Sot jemi sërish së bashku, madje kemi gati tani për të parë tre sekuenca filmike e vetmja gjë që duhet të bësh është Ermal i Gjeta. Telefono tani. Ka pasur disa alternativa për tre filma që sapo pam, por ende nuk keni qelluar. Mos u mërzisni, ka të tjera momente argëtimi, siç është personazhi në Puzzle, loja mitike e fëmijërisime dhe jo vetëm, kur luanim dhe argëtoheshim me copëzat e një imazhi që duam ta ndërtojmë në finalen fare. Nëse do ma ndihmoje regjia ta kishim edhe full, kemi dashur sot jemi shumë të thjeshtë, vajza në ekran shqiptare e ju e doni fort, gjithmonë bën rëmuj Media Ndros, për shembull, unë dhe Fjodora mund të kemi folur pa fund për të, por kjo është ndihma e vetme që mund të themi për këto çaste. Nëse Fjodora Fjora e tregon, ja tolerojmë dhe dhuratën e keni nga Fjodora, e cila është këtu në një atmosferë ditëlindjesh e javësh, e marta ma keni sjellë më të undës, ju lutem shumë, nuk dua të dalë në televizion edhe për një muaj të tjerë. Te ju të tjerë tha, se ti imi. Jo, jo. Në rregull. Kënaqësi e madhe. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për ftesën edhe Në fakt, kisha kohë pa shkelur në studio të ABC dhe e mirëprita shumë. Faleminderit shumë, është edhe takimi ynë i parë zyrtar, kështu oficialmente në ekran me Fjodorën, pavarësisht se kemi ndarë gjithmonë kërcëri për punën e njëri tjetrit, i ka bërë Teo 7. 7, 7. Edhe 100. Kështu që edhe pse në intervistat e shpeshta Fjodora ka thënë nuk dua të bëhet personazh, le ta shijoj privatësinë e tij, tani më është bërë si një mik i përbashkët të gjithë. Është e pamundur ta shmangë. Është e pamundur ta shmangë. Më për vetë. Kështu që edhe 100 Teo, edhe Teo të përqafojmë të ka marr malli për ty, për mamin, do ta sjell shumë shpejt në shtëpi e mbarova. Jona si e? Mirë, faleminderit. Faleminderit që jeni sulmë me mua sot. Atë visa nuk cena pse ma solle në ABC se nuk e doja. Nuk e doja. Ishte këtu, nuk është se e mora unë. Mendova që për një moment mund t'i ndaja, po ishte e pamundur, erdhi bashkë me djalin i cili ishte pak i përgjumësh, doja ta kisha edhe në studio, tha jona erë martë lutën të bëjmë një bisedë të qetë. Se tha do ishte rëmuj e madhe. Ndërkohë është një tjetër mikesh në studio, Fiona Metov, që për momentin nuk ka asnjë fëmijë. Jo. Kjo është pak po e sigurt. Një vajzë e cila her pas here ju mban kështu mbërthyer pas Instagramit, por jo vetëm, merret me modeling, me influencer, me të gjitha gjërat e mira të mundshme i bën Fiona Metov. Faleminderit. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Erën e parë ajo më gënjeu, tha jam shumë keq, nuk të vi dot në program, dhe thash okay. Kjo nuk është Nuk është e vërtet. Kam qenë vërtet smur. Të shkuara për shaka. Ne do të flasim sot për familjen tradicionale, për familjen moderne, si ka ndryshuar perceptimi, qasja, nuk po gjejm kohë të shkojmë në shtëpi, saqë kur takohemi ndonjëherë me të afërmit në rrugë, themi sa mirë që u pam të paktën në rrugë. Jeta është bërë dinamike, e vrrushme, nga një shtëpi me shumë familjar, gjyshi, tani kemi përfunduar vetëm ndoshta edhe pak të masinë e madhe të familjes tipike shqiptare. Ka një insert, mirë se erdhët në ABC-n e Pazites. Fëmi të katërt, po pritë të shkojmë te i pari, se kemi shumë punë për te i katërti. Sot duken edhe në njërë biseda shumë që sharake, po për shembull e rritur me Holandës, e Shqipërisë, Tiranës. Sa herë ta ka zënë veshin, një gotë shumë simpatike e bukur që tonë akoma si e martuar? Jepi, ç'bën, jepi drejtim. Të them të drejtën, në fillim isha moshën dhe pastaj stepen njerëzit se kur gjen 21 vjeçën, okay, ka kohë. Por besoj që her pas here ke dëgjuar edhe mes kolegeve, mikeshave të tua, diskutimi tipik shqiptar që e dëgjos, ë? Vazhdon? Të ka mërzitur? Të mërzit? Të them të drejtën, nuk më ka mërzitur, por që është gjithmonë i pranishëm nëpër ambiente kur flet me njerëzit. Për shembull, një seri thoshte 4 fëmijë. Fiona me 4 fëmijë si do ishte në projeksionet e veta? Fiona as vetë nuk ka asnjë motë ose vëlla të dy, kështu që 4 për mua mendoj se janë çka varet, domethënë ka njerëz që preferojnë një familje shumë të madhe, ka njerëz që kanë qef të kenë 2 fëmijë ose një. Unë jam vajzë vetme dhe më ka shijuar shumë të jem vajzë vetme. Atë po flisnim mbi të teksa po prisnim,
se si është t'jesh një fëmijë vetëm apo të kesh një motër. Ti ke pasur gjithë vëmendjen e botës, të shtëpisë, të fisit. Pikërisht këtë po diskutonin. Domethënë kur je fëmijë vetëm, sigurisht që vëmendja bie vetëm tek ty. Por nuk më pëlqen kur thon njerëzit për shembull që një fëmijë vetëm për këdhelet ose se ato vërtet e ka prindin në dorë se si e rrit fëmijën e tij. Dhe pasaj nuk e di prapë se si është kesh një motër apo vlla, sepse nuk e kam patur vetë dhe mendoj që jam një kështu siç jam dhe kur më vjen ajo pyetja për shembull do të kishe një motër apo një vlla? Do të kishe. Nuk e di, vërtet nuk e di domethënë, sepse dhe kështu siç kam qenë shumë nuk të kam marrë dashuri në asnjë moment nga prindërit. Fjodor, ky diskutimi tek fëmia i parë dhe kaq që kemi mbyllur ciklet e jetës sa mos na pyesni për fëmijë të tjerë, ne jemi brez tjetër tani. T'lutem, mrim te i pari. Jo, unë po e dëgjoj me vëmendje rubrikën që sa u prezantua, domethënë ndërkohë që rrisja mendjen për transportin e djalit, një dhe mezi a dal. Por madje edhe tani ata pyes pak të çoj pak një mesazh të kisha hallin. Po shikoj, është ora e ri që vin fëmijët në shtëpi, kështu që jemi direkt, njerëzit duhet ta dinë ata që e kanë këtë problem, mirë kuptojnë. Kam dashur gjithmonë të kem tre fëmijë ose kam dashur të bëj tre fëmijë. Jeta më solli çuditshëm. Sigurisht ndoshta mund t'i bëj dhe tre, po më duket gati misioni pamundur. Duke parasysh, duke patur, le të themi parasysh këto. Dhe me që e përmendëm ndjesin në depres, ta përshëndesim pak të jonë edhe virtualisë, po shohim foto me mamën e vetë edhe ditën e parë të shkollës. Në momente shumë dashurie në Instagramin e Fjodorës që ndonjëherë shkrim te Fjodora për Teo, no? nuk kemi fare dashje për çfarë për Fjodorën, por kështu është kur ke beba e bësh daj apo teze, se prindërimin tha se kemi provuar e do duhet të presim. Po, ndjesin në preva, por ishte momenti i tes. Domethënë kam dashur gjithmonë të kemi familje të dhe por fati e solli dhe jeta e solli që të kem Teon, që për mua është një impenjim shumë i madh. Dhe imagjino se çdo ndodhte po të kisha tre. Gjithsesi, ata që kam miq dhe që kanë tre dhe un kam miq më thonë e njëjta gjë është. Po rritë një, rritë edhe tre. Kështu që. Po Teo është në atë momentin që kërkon se kërkon. Ky është debat më vetë. Është momenti që e do një. Un kam përjetuar momente të vështira kur thosha djali ka nevojë për mua, nuk e kisha kuptuar, ai ka qenë i vogël, nuk dinte të artikulonte. Tani është fiks momenti që ai kërkon dhe e kërkon me zë të lartë, pra duaj që të vish, më ka marrë malli, ka reagime. Diplomacia Fjodorës si është për të thënë që prit mamë se kemi kohë për një motor ose një vllah? Jo, nuk kam diplomaci. Jo, fare. Do të thënë kam bërë që ditën një, kam qenë shumë e sinqertë me Teo, mami jam në punë, dhe kur i bie telefoni, më kanë thënë të më marrë edhe në mes të emisionit, ka rënë telefoni. Kam thënë mami jam në punë, kur të mbaroj do të marr në telefon dhe jam përpjekur që ta ndërtoj kështu martën me të. Duke pasur gjithmonë parasysh që prindi vetëm dhe do më duhet gjithmonë të përballem me këtë sfidë, kam mësuar që në fillim. Nuk ka qarë kur dilja tek dera. Më përcilte, më puste dhe gjithmonë ka thënë mami kalofsh mirë. Tani pyet pak dovonohesh, kujdese mos t'i them orë, sepse nëse them në orën 7, ai të do në orën 7. Do të marrë 7:01 minuta në telefon, mami ku je? Dhe do të thotë pse nuk je në orën 7. Unë një herë e bëra këtë gjë dhe pastaj e kuptova dhe unë nuk i lë orarin. Kur të mbaroj? Ndodh që më merr në telefon, më thotë do vish, më prit. I them mos më prit se nuk vi dot. Ose më prit se po vi. Pra, përpiqem tim shumë e vërtet sepse kanë një shkallë inteligjence, e cila unë mendoj që vjen edhe nga formati me të cilin po rriten fëmijët e sotëm. E vërtet, e vërtet. Rrethuar nga një mori shumë e madhe informacione, ku ti nuk mund të vi njerëz dhe nuk mund të drejtosh atë si bebe. Pra, duhet ta drejtosh me atë që të ndodh ty në jetë, nëse ti do të kesh vërtet një marrëdhënie të mirë. Jona, formula ime. Edhe për ju, për Visianin, për ty, erdhi pari, kur do vi i dyti, është ky diskutim i tipik shqiptar. Madje part mirë i pari ishte, "Hë, kur do bëni gocën tani?" Dale, dale, duhet presim, është një impenjim, nuk është një gjë që hajde bëjmë një fëmijë si të jetë një lojë. Do impenjim, do shumë përkushtim. Në rastin tim kam qenë dhe një mami pas një lloj ndime, në momentin që jam bërë nën. Dhe jam përkushtuar totalisht ati, 24 orë në 24, mami me kotë plot, më thënë. Dhe sigurisht që nuk është e lehtë, mund ta them me plot gojën që nuk është e lehtë. E ka bërë atë të lidhet më shumë me ty se sa me Visianin, me këtë shokun tonë të përbashkët që po e shoh me tani në ekran. Si janë gjërat te ndara? Pyetja këdo më shumë mamën apo babin, mua gjithmonë më ka bërë të kem një uragan nervash, por lidhen me kë ka. Është pyetje pa kuptim, me thënë të drejtën, ajo pyetje, por që të them të drejtën, edhe pse ai i ri gjatë gjithë kohës me mua, ai është shumë i lidhur me tjatjen. Me Visianin. Ai e do shumë, ka një lidhje që momentin që vjen ai mua më harron totalisht. Do t'ja di vetëm për tjatin,
por që nuk e di pse ndodhi me djalin tim kjo, se zakonisht djemt janë të lidhur shumë me nënën. Është akoma shpejt. Është shpejt. Ja. Jo, po do vi momenti si do vi momenti si sa Fiodora që do të kërkoj. E shikon pak edhe kjo, edhe kjo ndikon. Në diskutimet mes gocave simpatike të bukura se ka një perceptim për ju gocat e Instagramit, ndjesën se të etiketoj kështu, që shikon jetën vetëm luks, vetëm gjëra të bukura dhe kaq, nuk prekni gjë me dorë. Për shembull, ti si e projekton veten si mami apo si mund të jetë? Një vajzë simpatike, me suç ka shumë të blu, mami. Faleminderit. Shiko, duhet të ndaj me datë të farshoj njerëzit një Instagram, nuk është as pak jeta reale. Unë për shumë, jam mësuar të punoj që 15 vjeç, në Holland, mosha ku një adoleshen mund të fillojë të punojë 15 vjeç, ligjërisht. Dhe nuk kam qenë kur, si më thënë, e për këdhilur, ose foto, luksi, kjo, ajo. Ajo është tjetë diçka që ti e bën për qef, kur kalon, kur shkon diku bukur, po as pak nuk kam atë prioritet. Ka një biologjike në mendjen tënde, kur ti arsyeton që është momenti duhur për të bërë mami? Ndoshta, po ndoshta dhe jo, sepse në këtë moment është gjëja e fundit që mendoj. Jam dhe shumë e vogël, sigurisht, 21 vjeç. Por që mund ta ketë dhe një orë biologjike, në basë ndër diku. Jona, se refreni ti ku mosha u bërë e vonë për mame dhe për fëmijë është një refren që akoma është në diskutimet sociale, apo? Po, sigurisht. Sigurisht, më thënë edhe mund të jetë, më thënë, oke, unë nuk është jam dakord me këtë, çdo gjë nuk duhet të ketë orë, çdo gjë vjen vetë, ma ti vjen kur ti nuk e pret, ti mund duash ti jesh duke e pritur dhe ajo nuk vjen atë kur do ti. Kështu që është një gjë që nuk ka kohë. Mirë është që gjërat të jenë para, sepse çdo vajzë ka atë orën biologjike, siç e theve ti më përpara, që siç mund ta ketë më të lehtë në të 25-tat e saj, për një fëmijë, për të jetë mbi 35, do ta ketë pak më të vështirë. Dhe ko që projeksionet personale janë gjithmonë, Fiodor Ermal, më duhet një punë mirë, më duhet të kaloj nja 4-5 vjetë mira me shoqen që të bindem që ajo mund të jetë një mami shumë i mirë, dhe ko vitet kanë ikur dhe ne bëjmë akoma kalkulimet. Mos ndoshta Fiodor, këto kalkulimet për një çift ideal, e për një jetë ideale, për një familje ideale, do të na lënë vetëm? Jo, jo. Në rastin tim, unë i kam thyer gjitha këto tabut, se kam vrarë mendjen. Nuk e di pse jeta ime erdhi në këtë formë, por di të them që... Jo, nuk e kisha në kontekst personal, por gjithmonë e më shumë, po të martohem të 35-a, se do ta kemi punë të mirë, do ta kemi një rrok të mirë, se mund të jemi rregulluar, se fëmia ka shumë shpenzime, dhe nga ana tjetër prindrit tanë që thonë, po dëgjoj se ne ja kemi dalë me 3 fëmijë edhe me kushte... Ishin kote të tjera. Te jetë vështira. Kjo refreni ishin kote të tjera. Ishin kote të tjera, rriteshim të gjithë një lojë. Njësoj. Tani, në fakt, është shumë e vërtet që të rritesh një fëmijë është një sfidë shumë e madhe. Jo vetëm nga ana ekonomike, se sigurisht nëse ti mendojnë që fëmijës të nuk duhet ti mungoj asgjë, edhe vetim penjimi jotë është shumë herë më i madhe. Por, është e vërtet, njëri u hynë në disa hullumtime një jetë të tipit kur t'jem 35, po themi do kem ndërtuar, më thosha do kem një shpit madhe të bardh, një vil, një tref, kisha një projekcion e kështu, i kemi gjithë. Dikur rrugës e humba këtë filin, do me thonë se ku duhet kisha lën shpin, pastaj burin, pastaj fëmijën, gjyrat merë në totalisht. Ka pasur një moment me që po ma kalon në lëkur personal dhe vlerësoj që vërtet presionit të tjerve u bë pak bezdise për ty që Fiodor... Jo, asë njërë nuk kam pas të problem nga prindrit e mi, vetëm një moment ka qenë që kur vendosa për djalin, sigurisht, si shte e thjesht, të me thonë të përbalesh me një vendim e ishtë matë për jetën time. Sigurisht, për ta ishte... Ndoshta, mami më kam përshtetur jashtë zakonisht shumë, e kam thënë dhe e them që ditën një që i thash që pëndodhë të kjo gjë ishte wow, dhe me thënë është jashtë zakonisht me mom ke kra. Kurse babi e padhin qika të cikletin që mo, pse mos përshin fmi vetë, ose që është që do të thot kjo? Sigurisht me kalimin e viteve, me përjetimin dhe me jetën që Alteo në ka dhënë, do me thënë koncepti e fmi vetë është një koncept pa vënd, sepse a ishtë fëmija im. Dhe mënyra se si ka ardhur një jetën time ka fare pa kërëndësi. Është një fëmi që kërkon shumë përkushtim, shumë ko, shumë energji, për të rritur. Si çdo fëmi tjetër, është një sfidë e një nëne, për më tepër në rastin tim vetëm që, letë themi herë pasire, e them si me shaka, i kam hyrë dedit në këmë.
Pastaj kam të shoqjet e mia që më thonë se vrit mendjen se përgjithsisht vetëm jemi në shtëpi, babi vjen sa për të luajtur, për ta çorodit. Nuk është e vërtet, nuk është e vërtet. Po për batut, kjo se sigurisht mirë do ishte të ishin të gjitha gjërat në vendin e vet. Mirë, po unë them që ne shqiptarët kemi një problem që na lidhet pak me konceptin e komunizmit dhe me atë mbylljen që kemi pasur. Bota i tek i ka tek kaluar para shumë dhe shumë vitesh këto konceptet, mënyrën se si duhet të mbrojë një fëmijë në jetën tënde. E rëndësishme është që ai të rritet mirë, do me thënë, të ketë një edukat familjare, e cila buron nga ndo njëherë dhe pa që nevoja të kesh të gjithë elementët, sa mirë dhe ishte t'i kishim qitë, por bota sot nga kam suar që ka dhe divorce, ka dhe familje të cilat përjetojnë momente shumë të vështira, trauma, e rëndësishme është që të rritet mirë, pa trauma, se të bëhet njëri dej për shoqërin, që është një model që vjen nga prindi. Unë mendoj që është një model që vjen nga prindi. Pastaj është karakteriale, shoqëria dhe shumë gjëra tjera. Kështu që mënyra se si duhet të vi fëmia, për mua sot duhet hequr si koncept, ose se si duhet të vi jeta. Por, sigurisht jemi akoma pak pengje se shoqërisë fanatike, dikur, le të themi me ndikime. Do na vi disa zëra në vesh që do të na thonë gjithmonë, do ndërryjnë gjithmonë jetën tonë. Do thonë ata, martohu, po si sot martove si bëri një vlla, një motër, një. Jo, më kotë kam në panel se më pëlqen shumë edhe kontrasti mes jetesës tënde atje dhe ardhja jote në Tiranë, ti do i kësh prapa apo me kismet? Kalim të periudën e pandemis. Po, gjatë saj periudën jam dhe duke punuar dhe jam në vitë fundit në universitet. Mësimin e o bëhë online si shumë vetat të tjerë. Dherë në janar, këshu që dherë në janar përmëshion familja këtu. Ka punuar Ermal atje që 15 vjeç, jeta nuk është Instagram, sepse besoj në Tiranën që jetoj unë, jeton dhe ti, ku njerëzit që shojnë të gotat e bukat e Instagram, i thonë që ato nuk bëjnë asnjë gjë, ato e kanë mendjen si e si të joshen pas gjërave të luksit, e një dashur me pak lek, po pastaj punë madhe se ka lek, po diskutimet që ty ndonjëherë të duken të çuditshme me këto shoqkat e Tiranës? Nuk më duken të çuditshme në Tiranë. Faktikisht këto lloj diskutimesh ekzistojnë në gjithë botën. Mos ta bëjmë atë tragjedinë që ndodhen vetëm në Tiranë. Por un jam rritur ndryshe. Kam kaluar adoleshencën time në një vend tjetër dhe sigurisht ka pasur komplet një frym tjetër. Domethënë, në fryma ishte shkoje të punoje, shkoje në shkollë, të lëvizje me bicikletë në për qytetë, do me thënë ka qenë shumë ndryshe dhe kam shijuar super shumë. Dhe me këtë frym kam vazhduar dhe tani, këto muaj që ndenja në Tiranë, që vendosa të rria, vendosa gjithashtu dhe të punoja, sepse ndryshe nuk mund të rria, sepse ashtu jam mësuar. Dhe dita ime kalon mjaft mirë, nga mëngjesi deri pas dite jam me zënë me punë, pas dite leksionet, gjej kohën sigurisht gjithmonë për sport. Mami thot ti djalin ta gjesh shqiptar, tani është një mami tipike shqiptare apo? Jo, mamën e kam shumë moderne. Mami nuk më ka vënë. Nuk ka rëndësi nga ta gjesh djalin Fiona, vetëm ta dalloj zëmra. Vetëm ti jemi të lumtur. Vetëm ti jemi të lumtur. Jo, nuk kemi kështu. Okej, do më hapësh pak numrin e mamit tënd, se dua të flas pak. Si ka jemi mami? Mami gozo, mami që të lajë. Mami Sonila, a mund të jem në plan? Mami Sonila. Nuk mund a vjen përgjigje. Okej, unë po e ruaj. Nuk bëj dot të bëj një personazh që jam, apo kisha ja gjithkohë se mendoja, por mami Sonila të përshëndes. Komplimente për mënyrën se si ke rritur një vajzë dhe jo më kot e doja këtu, sepse këto kontrastet jona të gotës i Instagramit e po na kanë zhurmuar veshët shumë për këtë jetesën mes të vërtetës dhe fake-ut. E vërtetë, është shumë e vërtetë. Zakonisht për shembull bashkëtesa jote me personazh VIP e ka pasur po ashtu një trysni që këta çunat e ekranit e nuk janë dedikuar e BBO ë. Pashë se njëa jote me Visalin është e vjetër dhe ju konsoliduat. Kur kemi qenë të panjohur asnjëri as tjetri dhe sigurisht kjo mund të jetë për një pjesë të caktuar. Siç mund të thuhet për shembull për Fjodor, një personazh që kemi parë nga ekrani, po, se ndonjëherë firmat e suksesshme dhe e të kompleksojnë pak. Po jo, vëlla, se tani të gjitha këto jetojnë edhe janë perceptime të shëndetshme. Sigurisht. Fjodora qeshi dhe që nga e vërtet pasa kompleksuar shumë. Ne di çka ke menduar ti për mua që jo, jo. Bëri një prekje flokësh, nëse nuk ndodhi në ekran, ja shpjegoj unë kështu që tha herë mal tani, po nuk vuajte pak, jo. Se di. Nuk e di. Ka shumë njerëz në fakt, më fal se e ndërpritën. Jo, jo, më të kërkoj ndjes, po ju mora të dyja modele Visjani për të kompleksuar ndërtimin në raport me personazh apo Fjodora, një femër në karrierë që ja ka dalë. Tek ty nuk ka qenë. Fjodor, në raportet me meshkuj ka qenë kompleks?
Ke kompleksuar ndonjëherë meshkujt që ke pasur në tavolinë me një gotë verë? Po sigurisht që po. Na është, a ke të lutem shumë mal tani. Të lutem shumë tani mal. Domethënë, në rastin më të mirë të mundshëm nuk e kanë ditur me kanë pasur të bëjnë dhe kur janë një organ thënë okay, një minutë mendoj edhe një herë. Kam përshtypjen që edhe kur hyn në jetën time, prapë se prapë kanë vështirë ta kuptojnë deri në fund atë që përfaqësoj. Vllai im është gjykuesi im i mirë me cilin kam fare pak sekrete ose as pak sekrete dhe më ka ndodhur një herë në një moment jetës time që më ka thënë shiko motor, a mund t'i shpjegosh këtij njeriu që është me ty se kush je ti se nuk të njeh fare? Po fare nuk e ka ide. Kështu që po megjithatë unë jam një natyrë shumë e qetë dhe shumë e thjesht, njerëzit që më njohin e dinë që jam shumë easy going, edhe pse nga ndonjëherë nga ekrani ose nga fakti që jemi këta që jemi për hir të qenit personazhe publik, sa mund të konsiderohet Shqipëria personazhe publikse. Po, sa bukur e bëjnë ata të vërtetët, ata që kanë vërtet të qenin pasurinë, të ardhurat, imazhin, ata nuk janë fare në fokus, ne jemi sepse dalim pak më shumë. Ju të kemi në njëherë, si urka diçka që është pak më e rëndë, se çtuhet pak më. Mendoj që pare gjykimi nga kanë ndjekur gjithmonë me këtë që, o, ajo është më rëndë, se ajo ka shumë, më falë, nisë më kështë asërë. Ta ngërë dhe kë, po. Dhe kërë më kanë njohur, kërë më kanë njohur, që e pa që më kanë thënë që po të qenë ke komplet në ndryshme. Unë jam njëri shumë mizi me njerëz. Ja, do të aprovojmë tani të testojmë, duke respektuar Visianin, Visian të përshëndes. Duke respektuar ndonjë shok në jetën e Pjodorës, nëse ka për momentin, ti nuk ke shok, unë fola me mamin, edhe do të ndote, për shembull, nëse unë do të kisha ty në krah, pyetja është respektive për të treja, nëse do të kisha ty në krah, Jona, sa duhet unë të besoja tek dashuria? Shumë. Që Dora? Mbimesatare. Sa do besoja tek dashuria nëse do të kisha ty në krah? 100%. 100%. Sa të vështirë do kisha rrugën drejt zemrës tënde? Shumë. Që Dora? Se di. Pyetje pak e vështirë. A qëtë vërtet e vështirë një rrugë kur ti kërkom vetëm gjërat, si më thënë, të drejta, ose të kesh një lidhje të drejtë. E kuptova, mami Sonila? Po jo, po ideja është se do ta qenë vështirë këto gjëra. Tjetër dhe mund të jetë dashuri me shikim të parë. Nuk e çi bën asaj, është me goditje ajo gjë. Po ta ran kokë të ran. Nëse do të kisha ty në krah, për çfarë do të lodhesha më shumë nga ty? Nga unë? Këdi, unë jam qik tip, jam pak posesive her pas tere, që që... Nuk e të regon, vërtet? Po. Okej. Dukim kështu për jam një akrep. Okej, tani që dhe që akrep, kush me rëvesh nga astrologjia, e kuptoj. Qëpar do lodhesha me Fjodorën? Të më bërë për të qeshur, më duaj njërës që të më rrethojnë dhe të më bëjnë të ndihë e mirë, duaj të qeshë. Okej. Unë jam vetë shumë aktive dhe mendoj që kisha gjithmonë, si më të një aktivitet, një... Qëpar durate nuk duhet të bëja ty, Jona? Nuk duhet të bëja, mos të qojnë dërmënd. Se ti, së para më pëlqenjë shumë të gjërat ekstreme. Të tipit? Të tipit këto hipjet të për në për male, këto aventurat. Hiking, aventura hiking? Së para më pëlqenjë shumë. Këdor një durat që thua Ermal të lutem, këthejmë brapsh se nuk jam për mua. Lek. Lek? Fjotora nuk do lek. Nuk do lek. Për mua, cila dhurat do këtë janë mrapsht? Po, do të jërë mal, ma the live në ekran, po, go back. Ta marrë si dhurat, të dhëmë dhëmë. Dhuratën e pranon dhe mbreti, kështu që... Kështu që mirë, sa herë duhet të telefonoj gjatë ditës, nëse do të kisha ty në krah? Duhet të marrë shpesh, Jona që po bënë, Jona ku je? Jo, edhe shumë shpesh jo, por mjafton të jenë herë të rëndësishme, ose që ose ti jenë të rëndësishme atëherë, ja vlen që... Duhet marrë Fjodora kur mbaron, pëse mbaron, sa vënon? Jo, sa herë të ndjenë zemra. Okej. Jo, mendoj, nuk ka nevoj për telefonatat shpesh, ta sigurisht. A do debatoja me ty, me këtë dole, pëse dole? Pëse mëse jo. Fjodora? Do kishim një debat me këtë dole, pëse dole, nësë do ishim bashkë? Me këtë dole tje, po me këtë dole unë? Në reciproke, në ajo? Me të dyja raste, Fjodora Fjora. Me këtë dole unë nuk pranoj, me këtë dole ti nuk e di. I bashkoj me ndimin Fjodorës. Diskutimi me këtë dole, pëse dole, o? Jo, nuk duhet të egzistoj. Nuk duhet të egzistoj, mirë. A mundet të ftoja miqtë e miqtë, gjdo fundjavë në shtëpin tonë për bashkët?
çdo fundjavë, ndoshta jo. Por një fundjavë bëjmë që unë të ftoj të mit një herë ditë. Fitore, ftesa në shtëpi. Siguroj që ndarë këtë jemi bashk, fto këtë dua të ditës. Nuk ka problem fare. Më jam mizi bizi darkën amas e cilin shtëpi të vet. Fiona? Njerë, një afo një avion, ndoshta. Jo të do jap. Ka disa gjëra që Zojmerja vesh kur nga ty nëse do isha me ty? Qofse do ishte një marrëdhënie me shumë dashuri, sigurisht që do kishte gjëra që do tregosh, mund të ishin gjëra pa rëndësi. Ka disa gjëra, Fjodor, që ai është në krahun tënd, zoti marri vesh kurrë për ty? Ka disa gjëra femrash që mirë është mos i marrësh vesh, sepse po hyre në ato, më besoj që nuk e kupton. Më thënë ti mund të përpiqesh, po ai s'ka për ta kuptuar kurrë, që disa gjëra femrash le të na ngelen ne përgjithmonë. Gjithashtu mendoj të njëjtën gjë, janë disa gjëra që ndoshta nuk kanë pse tregohen. Deri në momentin që ti nuk ja synon të drejtën dikujt, nuk bën diçka të keqe, atëherë janë pa rrezik, pa rrezik. Le ti quajmë gënjeshtrat e bardha. Nëse do isha me ty, duhet ta doja shumë vjerrën. Sigurisht sepse është e pashmangshëm mos ta duash mamin tim. Fitora, mami jot. Mami im është mami im. Dhe është njeriu më i dashur në botë, por di që ndonjëherë mund të ketë një karakter të vështirë dhe më mirë le ta dua unë dhe ti ta respektosh. Okej. Okay. Kështu që e gjithmonë për ruajtje distance të prindërve reciprok? Higjienike, sigurisht. Do me thënë, dua që ti respektojmë deri në maksimum, por jo si duam sepse dashuria është një gjë që fitohet nga i njeriu që ke përballë. Kështu që ndoshta na kanë ardhur pak më të udhës vektor raportet fake. Dua je maman time me se zbon. Por ta respektosh ama do të jetë ABC, nëse nuk i respekton, as mua pastaj nuk më ke respektuar. Fion? Gjithashtu, dashuri dhe respekt për gjithë ato që na japin dhe neve, por secili ka vendin e tij, domethënë vendin e mamas time nuk mund ta zinte kur vjera edhe reciproke, domethënë është secili ka atë kur i thon nëse do isha me ty e fundit, vendin e vet, po rëndësinë vet. Nëse do ishim bashk gjysmën e pagesës tënde apo time do shkonin tek rrobat e tua? Besoj se është është normal. Fa thuaj pra nxire, Fjodora. Dhe di se çdo vesh ti, por rrogën time s'ka për ta marr vesh asnjëherë, se gjithmonë do ketë një qeç. I blej vetun, i blej vet, mos u lodh, si çika. Fjodora. Sigurisht që është qejf të marrësh dhurat, por prap edhe unë jam mësuar që e vogël të kem lekun tim dhe e shijoj shumë kur shpenzoj parat e mia, kur i fitoj dhe i shpenzoj ato vetë, kështu që... Për një pavarësi ekonomike... Po, pavarësi ekonomike është qelësi për mendimin tim, për çdo femër. Në herën tënde të parë, një dark me verë, duhet gjithmonë ai të paguaj? Mund të japësh mendimin tënd ti. Nuk e diskutoj fjala. Fjora, Fjodora doja një... Le të men, bia men. Jo. Janë disa gjëra që... Ashtu kanë qënë gjithmonë... Qëfar do të bëje blok një djali në herën e parë tuaj që do të inatosnin, do të qohesh e ndoshta edhe... Që do më inatoste mua, ka që shumë herën e parë. Nuk do kishtë ndonjë gjë që do më inatoste ka që shumë herën e parë, përveç ndoshta të sjelljes vulgare ose... Po, ajo po. Por gjë tjetër, kur nuk e njeh një njeri, do ta shmir nuk mund bërë të aq me nerva me atë person për mendimin tim. Por një sjellje vulgare është mirëpafshim direkt, nuk një njeri do të ketë pak charm, pak klas, edukata, siç e kemi ne, pse mos ta ketë dhe ai. Sigurisht. Do të shkëputemi për pak u kënaqa me tre shije fantastike, Zonjusha është të vërteta, e Zonja të vërteta, rikthehemi pas pak në transmetimin e ABC Pazilës, ka momente të tjera televizive së bashku. Jemi drejt për drejt, por do duhet ta mendoj me drejtuesin e ABC-s që gjatë publicitetit të jemi live në YouTube, se këtu thuhen gjërat më të rëndësishme se sa të ekranin. Për shembull, Fjodora, Fjora nuk është më në News 24, nuk kemi më në News 24. Jo, nuk kemi më në News 24, jam duke punuar për për emisionin tim në një ekran të ri. Do të ketë një format pak më ndryshe, për gjithë atë është akoma shpejt për të zbuluar detaje. Këto ndërrimet e ekranit janë një stres më vete? Po ne jemi si puna atyre futbolistëve që jemi pak në shitje, fillon sezoni, lëvizim nga ekranin në ekran, nuk ka ndonjë gjë të keqe, mbas shumë vitesh eksperiencë kam kuptuar që nuk ka asgjë të keqe të bësh një ndryshim sepse të jep një lloj refreshi dhe të vë ty në kërkim për të gjetur diçka ndryshe për veten tënde dhe për punën tënde. Megjithatë, unë tani më ekranin e kam
si pjesën më thelbësore të vetes time, por kam hapur dhe 2-3 biznese të tjera dhe formate të tjera, të cilat më mbajnë shumë të impenjuar gjatë ditës dhe kam rritur në pikën ku kam luksin të bëj televizion për kënaqësinë time dhe të kem primare disa punë të tjera një. Mundet edhe të largohesh me dignitetin që e provova gjithçka çfarë doja dhe të investosh te bizneset? A ke menduar ndonjëherë largimin? Po un them që duke qenë se kam qenë ekran që në vitin 98 për të parë, i kam përmbushur shumë vite televizion dhe tani më jam kthyer në një personazh i cili edhe sikur të doj të ketë qasjen e vetë vetëm në për ekranet kuftohet si një opinionist apo si në rast mendoj që kam mjaftueshëm për të dhënë për tema apo për çështje të ndryshme që i përkasin realitetit për ditëshmërisë tonë. Megjithatë gazetaria dhe televizioni mbetet pasioni im më i madh. Unë kam thënë gjithmonë që sa herë të kthehem mbrapsht, prapë ato do bëja. Çdo punë që kam nisur sot ka ardhur si rjedhoje e këtij impenjimi të madh shumë vjeçar, njohjeve, përpjekjeve të mia personale dhe tani më rehatis që kam për të nisur apo për të bërë gjëra tjera. Dhe nuk mendoj se jam ende gati për të hequr dorë nga profesioni im. Kështu që kam akoma shumë për të dhënë në gazetari dhe në televizion. E theme të drejtë që je një njerëz që ka suksese në Tiranë me bizneset që ne i njohim se jetojmë së bashku, po disa të tjerë personazhe, kolegët e tua dhe të mia që janë larguar nga ekrani thonë më mirë të bëj diçka tjetër sesa të përfundojmë në disa pagesa qesharake që ka përfunduar mediumi shqiptar. Ti mendon që ka një realitet të tmerrshëm me pagesat? Jo, nuk kam pasur asnjëherë pagesa qesharake. Jo, nuk e kam. Do të gënjeja nëse thosha që janë paguar keq. Në të gjitha televizionet që kam punuar me respektin më maksimal, edhe ditën që jam larguar prej tyre kam pasur mund të jem konsideruar ndër rrogat e pagesat më të mira të. Pra ti nuk thua që është diskutimi i pagesave, mund të jenë vendimare të tjera, por nuk është kjo çështja. Jo, nuk është fare kjo çështja. Në rastin tim, gjithçka që më përfundoi me News 24, përfundoi sepse erdhën kohë shumë të çuditshme, pandemia, emisioni im u mbyll që në mars, nuk kishte institucionet e artit dhe të kulturës dhe emisioni ishte thellësisht i lidhur me ngjarje kulturore, pra kishte një lloj aktualiteti javor. Ti jemi të real që erdhi një moment ku ndoshta duhej që të gjenim një formë tjetër. Dhe lajmi tjetër i dytë që ne morëm gjatë publicitetit ishte që një djalë holandez që vetëm mos më dal para, fton fionën për një darkë dhe çfarë ndodhi? Hermane na e nxori të gjithë, nuk ka sekret në këtë studio. Jo, po flisni për pjesën. Jo, sepse na paraqykoni ne çunat shqiptar që si jemi kavalier apo kjo diun se çfarë. Come on, më thuaj pak, ky holandezi të ftoi për një gotë verë, shkove. Dark. Dhe? Në fund dhe isha unë ajo që pagova darkën. Vërtet? Po, vërtet. Është normale se këtu ishte diskutimi? Në fakt, 50-50. Në shoqërinë ande? Po, Fjodora ti e the vetë, 50-50 është normale, është më se normale, sëpse aq më tepër në këto lidhjet e vogla, dhe më thënë adoleshentët, ose mosha 20 e ca. Ata e shojnë këshu që edhe unë po punoj dhe ti po punon, më thënë se cili ka ato vështirësitë e veta, le ta ndajmë çdo gjë. Varet se si ti je mësuar. Por ama një shije të hedhur të la. Po, sigurisht. Do të thënë, unë nuk preferoj me shoqërinë time në Holland apo këtu nuk i kam mësuar kurrë me 50-50. Sot jam unë, nesër je ti, pas nesër jam unë prapë. Kjo është mënyra e dur për mendimin tim. Okay. Jo, të ndash çdo gjë. E harrojmë atë djalin, a marr të ligat, na erdhi gota në Tiranë, nuk ka çna duhet. Hapim pak në plan se duhet të marr një nga globat këtu që kam. Opa. Unë ta marrë shpak. Merë edhe globin, po. Atëherë, në letrat me ngjyrë ke personazhe meshkuj. Mund të marrësh një nga ato, këtë duash, e hapim. Me ngjyrë janë këta. Po, e hapim. Pa më dalëm këtu. Ndërkohë e merr dhe Fjodora dhe pastaj e hapim. Ja pason të lutem shumë faleminderit edhe Fionës. Okej, okay. Fiona, ty të mbeti ajo. Yes. E hapim, Jona. Fjodora, mos e hap sa të ngordha. Okej. Okay. E hapim, Jona. Okej, okay. Më thuaj emrat? Ledri Vula, po? Edi Rama dhe Ylli Limani. Fundjavë, me kë mund të funksiononte një romans plot pasion dhe dashuri me tre emra që ke aty? Mendon ti? Si smra mua kë drama. Këtë zgjedh njëri. Wait, si ishte Fjodora? Si smra mua kë drama. Për... Po thonë ju, është shumë seriozë ajo. Të kisha ditur për një rënë gjithë fundjavë, në është ardhur në great shape. Okay. Ja, pra këtë fat në rafë, që si ishte dhe njërë pyetja? Pyetja ishte, Fjodora Fjora, nëse do ishe me Diramën. Në një fundjavë plot romans dhe pasion. Pyetja ishte, me kë mund funksiononte një romans plot pasion dhe dashuri mes Ledrit, Karën, Edit dhe Yllit?
Do zgjidhja Ledri. Ledri Vulën, me kë mund të gritesh më shpesh edhe pse kjo gjë ty të pëlqen? Medi Ramën. Medi Ramën, dhe kë nuk doftoje kur në shtëpi? Me sa duket Yli Limani. Shkojmë te Fjodora, zonja dhe zotrin, jemi Kati. Personazhet që të kanë rënë. Ndriçim Xhepa, Lulzim Basha dhe Noizi. Dhe Noizi. Me kë mund të funksiononte një romans plot pasion? Po sigurisht me Çim Xhepën. Me Çim Xhepën. Me kë mund të grindesh më shpesh edhe pse kjo gjëja të pëlqen? Po. Kam hall. Se mos ngel hatri. Më thuaj me kë? Me Lulin. Me Lulin dhe nuk do ftoje kur në shtëpi, mbeti Noizi i paftuar në shtëpinë e Fjodorës. Kush e di ai ka vilë mbas mfton te shtëpia e tij. Okej, mirë. E hapim. Ta hap vëllon tani. Ndërkohë, ja pason prap globin e Fjodorës, të lutem nëse nuk përton. Po ja, prit të hap çik të. Harrova të ta një mua. Po, 1 kilometrik. Unë zhapi dhe. Fjodora. Thank you. E zgjedh një. E zgjedh Jona një dhe prap fati fundi do të ngeli ty. Atëherë, personazhet që kemi? Personazhet e mia janë Kapital Ti, Stresi dhe Sali Berisha. Okej, te Kapital Ti ti ke qenë në klip? Po, kam qenë në videoklip. Okej, u pagove shumë mirë atje? Po, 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 jam shumë e kënaqur. Një staf i papar, çdo gjë shkoi kaq mirë. U trajtove ashtu si duhet, një eksperiencë që do e ribëje? Nuk e dia do ta ribëja, por në këto kurse kaq të mira, ndoshta mund ta ribëja prap, por që të kanë shkruar shumë goca, wow, ti ishe me Kapitalin, wow, si janë të ruash raportin mes punës edhe pastaj argëtimeve personale. O, po, shiko, ajo ishte punë, sigurisht që vetëm raport të punës do kesh, por që prap ishte një punë vërtet shumë e bukur. Okej. Okay. Pra, atër. Me kë mund funksiononte një romans plot pasion dhe dashuri? Kishe emrat aty Ermal Peçi, kë kishe? Jo. Po ta kishit shnuar, pra. Kisha emrën Kapital Ti, Stresi. O Zot, ta kishit pa fëtyrë në Fjodorës. E dashuroj këtë program, o Zot. Ermal, mjaft, pa, mjaft se unë zirose. Urdhre. Atëherë, okej, okay, mendoj Kapital Ti. Urdhro? Mendoj Kapital Ti. Zot, mendoj Ermalin. Ishte dhe e mendoj. Me kë mund të grindesh më shpesh? Sa e vështirë. Nuk e din, base me Stresin, okay. Janë njerëz që dhe nuk ja njoh karakter, do tani po na detyronin të themi të bëjmë tjetër gjë, mund ta shohësh në tip është djalë Flori dhe ja, kë nuk do ftoje kurrë në shtëpi, cili mbeti? Cili mbeti? Vërtet mbeti Sali Berisha, po nuk e di. Nuk është do. Mbeti. Ne kisha derën me ftojnë për shëndetin. Tani kemi zonja dhe zonjusha, e hapim tëndën. Kjo është e jotja se vetëm kjo kanë gjetur. Po, gjithmonë më vjen keq. Mua nuk po mjet zgjedhje fare. Se edhe kur të dash zgjedhje, tani kemi femra këtë herë. Arbana Osmani, Dafina Zeqiri dhe Vera Grabotka. Cila mund të ishte shoqja jote për kok? Për kok. Se di. Ndoshta Arbana Osmani. Cila të duket më pak e vërtet? Si di, nuk është e njoh personalisht, kështu që... Askush nuk ka njohje personale me askënd. Po them Dafina Zeqiri, me që është pak më... Me cilën do ndaje të njëjtën shtëpi pa u menduar dy herë, nga mbeti Grabocka. Mirë, do kalon kemi me Grabocka. Në shkëm të e Fjodora? Dy regjizore, kështu që do ja kaloj mirë. Fjodora ka personazhet, si e kësa radhe, ke fat? Tuna Sejdiu, Eli Fara, Monika Kryemadhi. Cila mund të ishte shoqja jote për kokë? Monika Kryemadhi. Cila të duket më pak e vërtet? Tuna. Tuna, dhe do ndaje shtëpin pa u menduar dy herë? Po me... si mos të ndaje, ke parë që shpje ka Eli? E kam ka pak. Super shpi. Të rren. Të rren, pra. Okej. Okay. Kështu që me Elin. Me Elin, shkojmë të ty. Fiona ka. Atëherë, Fiona ka Josefina Topallin, Elvana Gjatën dhe Arilina Arën. Cila mund t'ishte shoqja jote për kokë? Mendoj Elvana Gjata. Okej. Okay. Cila të duket më pak e vërtet? E kam shumë vështirë sepse të dyja personazhe nuk e njoh personalisht. Askush nuk ka njoh personale. Po bëjmë sa zgjedhje. Okej, okay, mendoj Arilena Ara. Okej, okay, dhe shtëpinë do e ndaje me shumë qejf mbeti me Josefina Topalli. Me Josefina Topalli. Nuk patë sukses me doktorin, por me Josefinën, me zonjën Topalli që përshëndes, do të ndaje shtëpinë me kënaqësi. Kam qejf t'ju them gota se kshu ju kam parë dhe ju shoh. Faleminderit shumë që ishit në studio. Faleminderit. Shëndet për fëmijët, për Teon. Shumë faleminderit. Edhe okej. Okay.
E të mërshme. Si jeni me vrapimin, sepse në mënyrë televizive, tani do të bëhet gati pjesa tjetër e studios për të bërë ulëra telefonike, kështu që me shumë vrap, duhet të dini në anën tjetër të studios. Ne kishim tre sekuenca filmike, to ishin një kesha të emisionit. 3, 2, 1, jepi regjia! Si nuk ma tha Fjodora Feora se cila është këngëtarja, e dallove Fjodora kush ishte? Jo, okay, nuk e dalloj. Por më duket se Fjodora ka realizuar një intervistë me të, gjithsesi është këngëtare shqiptare, e kemi telefonatën e parë. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Jemi nga Durrësi. Nga Durrësi, brenda apo kështu? Në brenda, brenda, te Dega. Te Dega, ç'a lagje? Lagje atë. Çfarë apartamenti, kati, hyrja, të gjitha? Orna? Apartamentit lutem, dera, kat. Apartamenti, kat? Jo, mos mi thuaj, mos mi thuaj. Të falenderoj okay, për sinceritetin. Okay. Me kë po flasë, dashur, si ke emrin? E kam Lila. Okej, okay, komplimente për emrin. Me çfarë do të luajmë? Unë ndeshëm me atë figurën, po Mara Venier. A, figura Mara Venier, por në fakt, sot kemi pasur këngëtare, nuk kemi pasur prezantusën, a e ke parë apo se ke parë fare? Orna? Mara Venier është zbuluar dje, sot po luaj për një këngëtare. A, ja, unë pasë për atë dje. Mirë, të përqafoj e dashur, gjithë të mirat, faleminderit shumë. Mirë, papëm. Gjithë të mirat, faleminderit që më tregove në mënyrë korrekte adresën e shtëpisë. Një tjetër telefonat është në studio, paska merr malin këtej, qefi madh shumë, alo, përshëndetje. Vetëm të lutem ulë pak zërin e televizorit. Dhe vazhdoj dëgjoj Ermalin ndërkohë. Alo. Alo. Mirë se erdhe. Mirëdita. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirëmbrëma e lëm. Po të duash e themi dhe mirëmëngjes, si të duash. Pa, hajt, pa e lëmë si të duash. E dashur, kënaqësi e madhe me kë po flas? Unë jam Drita nga Tirana. Drita, dritë e paq jetën, e uroj ta kesh pasur dritë jetën. Faleminderit. Me shëndetësi jeni? Jam një fansja jote. Oh, faleminderit shumë, Drita. Të ndjek që nga emision një katë më lashtë. Faleminderit shumë. Të ndjek dhe të tjetëri edhe sot, po të marë pak me vërnesë për ta bërë qokën. Po, s'ka gjë, 4 javë kemi që kemi nisur, nuk e vonë. Por nuk kam pasur mundësi të uroj për emisionin. Faleminderit shumë. Do thon njerëzit që ke marr lek nga unë për të më thënë fjalë të mira, kështu që lëri më mirë. Po, i kam në bank lekët, i kam në bank, mos kimera. Zonja Drita, me çfarë do të luajmë? Dgjoj, unë kam marr vetëm për të uruar për emisionin, për veshjen Bulgarini, një emision të mbar dhe një herë tjetër do të marr për lojën, se unë jam shumë herë fituese me lojën tënde. Të përqafoj fort, miropafshim, faleminderit shumë. Urime. Po më bëj një foto nga ana tjetër, kështu që më po marr pozë për foto, e kam telefonatën. Alo? Telefonata e radhës, jemi në Tiranë apo në një qytet jashtë Tiranës, paska. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Të lutem shumë, ule pak zërin e televizorit. Mirë, ule zërin. Me kë po flas? Me Ndejtin. Po më duke sikur sapo je zgjuar nga gjumi apo për shtypja ime gabuar? Po, për gjumit jam zgjuar. Sa u zgjova nga gjumi. Si është koha në Shkodër? Mirë. Me Covidin, me shëndetjen e të gjithë mirë? Shumë mirë me Covid. Mirë, me çfarë do të luajmë? Me filmat. Do t'i shojmë apo i ke parë dhe i ke gjetur? Dëmi po i herë që... Okej, ti do t'i shosh një herë, për inatin tënë ne t'i japim dy herë. Jepi regjia. Faleminderit. Shkodra, u fik televizori, por u hap sinjali në studio. Me çfar? Ose me çfar? Më thuaj titujt më mirë dhe nuk e lëm me çfar. Hajde, më thuaj titujt.
ai zëri i televizorit duhet ulur, ju vazhdoni e lini ngritur. S'kam ç'të bëj. Nuk ka asnjë problem i dashur, më thuaj titujt, shpejt e shpejt. Dy emrat. Yes. Apo jo. Po, ecim te e dyta. Edhe Gjaska. Okej, filmi i tret. Ja futi kot. Dëgjo, më duket se ja ke futur kot tek të dyja se asnjëra nga alternativat nuk është. Të përshëndet Shkodra. Kënaqësi e madhe shumë, faleminderit. Nuk ka asnjë mërzitje nëse nuk shpallin fitues, se ka aq shumë ditë për të fituar saqë korriku duket shumë larg, por do vi shumë shpejt. Faleminderit shumë. Shtëpia botuese Pegi për botimet. Faleminderit shumë MySpa Tirana për kuponin 50 euro. Faleminderit shumë La Gioia Tirana për kuponin 2000 lek. Faleminderit Proper Wine për kuponin 2000 lek. Faleminderit Boteka Verde për kuponi 20% ullje, por edhe 3 krenmat mix, ju dua shumë. Alo! Me gjitha, përshëndetje. Përshëndetje. Kënaqësi e madhe që flas me? Me Argen, Argenin nga Tirana. Hë, mos jeti? Mirë, themi. Me shëndet njerë. Po, mirë, mirë. Ne jo, jemi mirë. Të fejuar, të martuar, me fmi, pa fmi? Jo, beqar. Beqar. Martuar. Beqar, në këtë kohën, kështu post-covidiane, ka ndikuar për kesh apo për mirë tek dashuria? Njerëzit janë afruar apo u larguam? Po edhe janë afruar, edhe janë lërgun, varet. Varet, thua Jermal. Me qëfar do të luajmë? Atëre me filma. Super. Si ishtë ajo? Allora, Gjokjamo, kon? A, italian, pak. Jo, ishtë tik, të fjesht nga puna. Punon në call center? Me filmat. Diçka e tjilë. Me filmat, i ke par apo do t'i shojmë dhe njerë? Salaj, i kom pa, po e mirë është të shifra dhe njerë. Po pse më tani do t'lodhës quna të regjis? Nuk kanë pun tjetër ata? Po njerë është sigur që e kom gjithë, po nuk e ditë... Po mi pa, hadit t'lodhim quna të regjis. Jepi regjia dhe njerë, që ti bëj publikut? Jepi. Shpejt që lo, cilat janë tre titujt? Atëre, e para është Gëzhoja Vjetër jerë, momenti kur më arrestohet dhe Zelenda. E dyta? E dyta ka shumë mundi tjetë emblema e dikurshme. E treta? E treta, agimet e sinës madhe. Në fakt, aty ku ishe i sigur t'je gabim, por për transparentës po të them që ke gjetur dy të fundit. Ja t'i shojmë pak. O, bo, se mduke tre kova. Po punë e madhe shumë. Ke gjetur emblema e dikurshme dhe agimet e sinës madhe. Kam betur kletçka tek filmi par, por ti ke dhe ndim atyr që do t'vim pas teje. Të përqafoj dashur, falimderit për telefonatën. Gjithë të mira, të fundi telefonat, Ermal, jepi gaz. Alo? Ja, vla, jap gaz, unë s'ka telefonat. Alo? Alo? Mi mbrëma. Mi mbrëma. Cila jeni juve? Nga Fieri. Nga Fieri, po emrin, a ke emër? Nela. Onela, po si, Onela? Mirë, po hëmë gjallëro, pak, Onela, ta njëse na shkarikove fare. Me qa do t'luajmë, Nela? Po, si ju si jemi. Ne mirë jemi, ule zële televizorit. Nela, me qfar do t'luajmë, me kineman, me fjallët, me kutin? Mi shtekua pak lojrat. Okej, okay, për 10 sekonda, dua të më thuash, 7 fjallë që nisin me dë e si dera për 10 sekonda. 1, 2, 3, jepi! Dera, deli, deti, deli. Aha, unë thashë se regjia që i vuri gabimisht duar të rokitët sot i fat, po spate fat, punë ma dhe fort të përqafoj, faleminderit. Do të shkojmë tani tek Paulo Fox, kemi paguar një 10.000 euro ta sjedhim Paulo Fox në studio, i thamë nuk t'i japim ato lek, për inatin e Paulo Fox e kemi klasifikimin në ekran, nga vëndi 12 tek vëndi par, astrologia, cila është shënja më me fat për nesër, nuk ka fat fare peshorja në vëndin e 12, në vëndin e 11, gaforia, për të shkuar tek vëndi i 10, shpjegoj për mitë radios, akrepi, në vëndin e 9, pas ka i kurora, marshala, në vëndin e 9, peshit, shkojmë tek vëndi i 8 dhe shojmë në ekran shënja e radhës ujori. Afrojmë tek shënjat më me fat, uroj t'jeni ju që po na ndihni tani, në vëndin e 7, binjakët, në vëndin e 6, shënja e rënditur në këtë pozicion, dashi, okej. Okay.
Shkojmë tek 5 shenjat më me fat për ditën e nesme. Shigjetari në vendin e 5, 2 tetor, nesër shenjat më me fat. Në vendin e 4, Britsjapi. Nisim top 3, top 3. Thoheni si do doni. Në vendin e 3, Luani, që ka mund, mund të isha edhe më mirë. Në vendin e 2, Zonja dhe Zotrinj, Vigjeresha. Dhe në vendin e parë, shenja që ka më shumë fat, sipas astrologjisë, për 2 tetor, është Demi. Komplimenta të gjithë ju që i përkisni Demit. Faleminderit astrologjisë italiane, edhe këta të Shqipërisë i kemi për mashallah, por ata janë më kronologjik. Unë dua të falenderoj dhe të përshëndes Bulgarini Elbenia që mundson edhe sot veshjen time e gjeni tek Top Tani Center dhe Ring Center Bulgarini. Faleminderit shumë. O Ermal, o fiko, o fiko, fiko vlasë edhe nesër në emision. Hajde më ropashim gjithve. Fiko, ropashim.